Ky detaj që shihni është flamuri i fshatit kthell në veri të Shqipërisë. Ai ndodhet i vizatuar në një nga ditaret e aristokratit hungarez, ndërse mbuluesit e studimeve albanologjike, Franz Nopcha. Shtatë ditaret e tij që nisën me udhtimin e vitit 1905 janë ekspozuar për herë të parë për publikun në Bibliotekën Kombëtare. Gjashtë prej këtyre dorëshkrimeve, që tregojnë mbi gjeografinë, folklorin, kanunin apo gjuhën, flasin për Shqipërinë, ndërsa i shtati për Bullgarinë. Ato u blen pas vdekjes së Nopçës nga Lumoskëndo ose i njohur ndryshe si Mitat Frashëri, e më pas u konfiskuan nga regjimi komunist për të përfunduar në Bibliotekën Kombëtare. Të gjitha këto vëzhgime, hulumtime, mbresa, përshkrime, takime me malësorët, me banorët e zonave, ai i përshkruan me hollësi në ditarin e tij dhe të gjitha këto i kanë shërbyer autorit, pra Nopçës, për punën si punë, të themi më mirë, para përgatitore për veprat madhore që ai do të botonte më vonë. Por edhe pse me një rëndësi të veçantë, ditaret e Nopçës, zbulimet e të cilit sollën në Shqipëri të tjerë albanolog ndër vite, çuditërisht nuk studiohen nga askush në bibliotekë. Ka munguar dhe informacioni që këta ditar ndodhen në fondet e Bibliotekës Kombëtare dhe e dyta duhet dikush që të jetë i apasionuar pas albanologjisë dhe jo vetëm kaq, por që të jetë njohës shumë i mirë i gjuhës gjermane, që të arri të transkriptoj këto ditar dhe pastaj ti përkthej dhe ti vërë në shërbim të publikut. Nopça vdiq në Vjenë në vitin 1933, ku tragjikisht pas rënjes në depresion, vrau më parë të dashurinë e tij shqiptar Bajazi Dodon e më pas veten.